Lidhur me e thurin e reformës gjedore në kshilin politika, reaguar edhe ambasadori italian në Tiran Fabrizio Buci, Loneta Gakubi, Kubi, në përcil mesajin e ti. Po, Bruna. Ambasadori italian në vendin ton, Fabrizio Vucci, ka pasur edhe një reagim në rjetet sociale lidur me e curin e reformës zedore në kshillin politik, duke përgëzuar palët për da që kanë pasur deri në këto momente, postimi i ti në faqen zyrtare të ambasadës italiane në vendin ton, është pas da për mbikqyrien me kamera dhe pranin e policis në qëndrat e votimit, kemi besim se sot do të arrien të tjera për parime duke pasur parasysh për mbyllien e reformës zgjedore. Një inkurajim antareve të kshilit politik për mbledhje në sotme. Ka i qënë pikërisht kyre, Agimi Bruna e ambasadorit italian.